Qytetarë që ndërrojnë rrugë apo nxitojnë për të mos dëgjuar bisedat e klientëve nëpër trotuare. Baret dhe lokalet kanë zaptuar hapësirat që u takojnë kalimtarve. Kjo situatë vazhdon prej vitesh në fier. Po, pjesë e popullit e qytetarit është, televizit që këllirës në të prej, ku janë ka rrige do të sposojmë i qikë shumë, na njëherë për prasemi me tjetëri këte anas. Faktikisht, në vëndet turistike ka blokime, si shka këtu jo tortuarit. Kurse këj nuk është vënd turistik fjeri për shëmu. Ka dhe njërë që pinë shumë, dhe kur kalojmë në fëmrat, ka dhe ofendime. Për nën kryetaren e bashkis, këj problem do të marë zgjidhje përfundimtare. Bashkia Fier do të gjykoj rast pas rasti për dhënien e hapësirave dhe do të miratoj lejet përkatëse vetëm në rast se ato nuk cënojnë interesat e qytetarëve të saj. Bashkia e Fierit ka vendosur mekanizmin e taksave të larta. Kush do të bllokojë hapësirë në trotuar do paguaj shtrenjtë. Qindra biznese pritet të pësojnë humbje në xhiro, ndërsa qytetarët do të mund të ecin lirshëm në hapësirat e tyre. Ky është bulevardi kryesor i Fierit, i cili me gjithë hapësirat e mëdha të tij, duket se nuk ka vend për tavolina në trotuar. Lejet për këto të fundit do të shqyrtohen rast pas rasti në Këshillin Bashkiak, ndërsa kostoja do të jetë e tillë saqë bizneset do të mendohen gjatë përpara se të zaptojnë trotuaret. Aksioni për lirimin e hapësirave publike në Fier është në fazën e parë, ku pritet që subjektet tregtare të boshatisin trotuaret. Më pas do të vazhdojë me ndërhyrjen e policisë bashkiake dhe forcave të rendit.